Pas kërkesave të vazhdueshme për rikonstruksion të ambienteve të bibliotekës kombëtare, ka nisur më në fund puna e rindërtimit dhe rikonceptimit të hapësirave të aneksit të saj, ku ruhen rreth 300.000 tituj. Një pjesë e madhe punonjësve kanë punuar aty për të sistemuar, për të futur përkutisë këto libra që janë përthasë. Fondet të janë për mure të vendosura. Lexuesi mund t'i prekë me dorë, mund t'i lexojë ato aty brenda, mund t'i ketë dispozicion, që të krijohet një sallë veçantë, dhe këto salla të shërbejnë dhe si një qendra studimore. Edhe kërkimore, sepse është një pjesë janë plasurit më dhaja, janë pjesë e pjyre janë ndërshkrime, shu që besoj që brënda aktivitja të këtë mbaruar pjesa ndërtimore. Donë se po plotësohet një nga kërkesat, institucioni e ndevuan për një laborator të restaurimit të librave të rallë, që nuk ka një kopje të dytë. Këtu ka një pasurit të tërë me librat të vjetër, ndërshkrime të vjetër, cilat për të ruajtër duhen restauruar me metodat moderne. Ne kemi këtu persona të talentuar, po të cilët punojnë akoma si që punuar 50 vjet, 60 vjet përpara me mjete primitive. Biblioteka ka të domosdoshme aty dhe të hapësira për një laborator modern dhe njëkohësisht për të trajnuar persona të rinj. Ndërkohë, në godinën kryesore të bibliotekës, ruhen në arka bananësh për shkak të mungesave të hapësirës qindra tituj, ndërsa vetë drejtuesi Misha shikon si zgjidhja alternative këtë mënyrë. Këtu për ditë vim vazhdimisht male me libra të rinj që nëzdiku t'i fusim. Ka një gjë që po bëhet, që është një zgjidhje për herë të parë juve për e them, po që ne kemi filluar brenda. Ne jemi në kushtet në Tiranë kur nuk ka asnjë strukturë tjetër ku një lexues mund të marrë libra. Njerëzit mund të merrnin libra, jo thjesht për përdorim në sallë, sa i vazhdon akoma, por për të marrë me veten në shtëpi, të mundet të realizohet pjesërisht. Edhe pse në këto kushte puna nuk ka ndaluar që për lexuesit të vijë në dispozicion dhjetra tituj të digitalizuar. Aktualisht në bibliotekën digjitale janë digjituar 119 tituj të periodikut shqip, 365 tituj librash, rreth 200 dorëshkrime, mbi 100 antikuar dhe 78 harta albanologjike. Së shpejti në bibliotekën kombëtare do të bëhet e disponueshme dhe bibliografia e artikujve të periodikut shqip. E vetmja zgjidhje për të mos rrezikuar mbetet ngritja e një godine të re që duket një projekt i largët.